Me të hyrë shtatori, kokave të punëve të pista në këtë vend I kanë ethet virusale. Një ditë më parë mori detyrën kreu I BKH-s Aida Hajnaj, e cila zbarkoi hije rënd në 8 të mëngjesit në zyrat tek ish prokuroria e krimeve të rënda. Tashmë FBI-ja shqiptare është në këmbë, së bashku me SPAK-e të gjitha institucionet e reja të drejtësisë që në mos 100%, 70% do të godasin fort. Sot, 2 shtator, pikërisht fronti I drejtësisë së re, I ka dhënë një mesazh të fortë para lajmërimit kokave të korrupsionit politik në këtë vend, duke I thënë, bëhuni gati, po vim. Këtë e nënkupton takimin sotëm mes kryetares së BKH-s Aida Hajnaj dhe kreut të SPAK Arben Kraja, ku janë bashkuar për të qenë më të fuqishëm. Mësohet se takimi mes dy njerëzve që kanë në dorë dilemën nëse ky vend do të bëhet apo jo, ka qenë I fokusuar tek avancimi me shpejtësi I hetimeve për tenderët korruptiv dhe përfshirjen e zyrtarëve të lartë në këto afera. E gjithë armata e SPAK-ut Me në krye Arben Krajën, janë takuar me drejtoren e re të byros kombëtare të hetimit, Aida Hajnaj. Takimi bëhet edhe më shpresdhënës, kur mësohet se është zhvilluar në prani të përfaqësuesve të ambasadës amerikane në Tiranë, kaq u mjafton kokave të ndjejnë se po kopëten. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.